nëndë, qumshit, nëndë, mishit, dhe bëhen kontrollet periodike. Edhe nëpërmjet qumshtit, çfarë mund të kaloj nëpërmjet qumshtit, që ke dëgjuar edhe nëpër të tjerët? Veterineri e di më mirë, bruxelloza mund të kaloj edhe nëndë, nëndë qumshit, na kafshat tek njeriu. Dhe këto duhet në trajtuar sa më shpeshtu, duhet të kenë kontrol më rigoroz. Qartë. Sa vite ke që merresh me blektori? Kemi gati 15 vjetë si merre me blektorin. Gati 15 vjetë. Nuk e se ka pasur raste, dhe më nuk problematike. Qartë, nuk e patur asë një rast. Kur vjen puna tek... E kuptoj, po kur vjen puna tek blektoria, ti vetë si fermer, si me ndonë, a janë fermerët shqiptartë kujdesshëm që ta marrin, ta kontaktojnë veterinerin, të kenë një veteriner personal, janë ata... Fermat intensive, fermat e mbadu marë, si që jemi ne, fermat më dha akoma janë të vedishme të te, dhe që përse humbet një kafsh ka post të tyre, dhe të rëmisht, po ka dhe post të rësmundi dhe njëzve, të rëmisht janë të marë të vedishme që duhet të... duhet bëjnë kontrole herë pas herë. Pra është përkujdesja madhe në ferma nga anë e fermerve të cilët përkujdesen? Se fermerët e dhejnë dhe kanë edhe pak pa mundu, se edhe dhije nuk kanë, nuk janë shumë të informuar dhe këshu që... Ok, po mirë, po në rastin kur veterineri, këshilon shumë shpesh antibiotik të kafshët? Antibiotik ka... E si puna jonë, për shemë, edhe ne kur së mërën dhe gripi vend doktorit. Doktorit jetë një ilatë së më të letë, pra një kërë se ty së të bëmë punë, pasaj të dërëmisht, do kalosh një antibiotik më të rendë. Antibiotiku pasaj ka dhe aji një fatë sakur, gati në 7-10 ditë që nuk do të konsumohat, asë qumshi dhe asë mishi. Dhe këto zbaton repësisht dhe nga ana e fermerve, për pusë dhe nga ana e blektorve, pusë dhe nga ana dhe fabrikat e qumshit, dhe fabrikat e qumshit ka një kontrol. Shumë të rep ndaj antibiotikës. Mund të kuptohet një qumësht i cili është marrë më përpara se 10 ditë, 7-10 ditë, kur kafsha është ka marrë antibiotikën? Në 7-10 ditë antibiotikën që ndronë në trupin e kafsh. Pasaj antibiotikën është përbet, nuk e se rrimë e muaj. Të më ka një afat periude, veterinetë në adhime mirë, po na 5-10 ditë, pasaj edhe qumësht mund konsumohet, po... edhe fabrikat e qumshit, kjo se një kafsh është me antibiotik, moment që ata qumshin vërit në atyja ta i bëjnë analizat e durat, dhe ta gjenë direkt që qumshin jo të nërë është me antibiotik.